spoiler ovvio mio mio. Čo však umieš nikde na vajci. Škáky vejcu. Čur pošal, ty asi ti štutej šaka bude. Čerapout, potato. On budem let. Jelo si ja s moje mave, naš koji je tam na prospitalje, savjeta jedna? Da nije odet me jo. Veš me nije postar me i bob. Jo, ja se pakan, ja pakan. Dve, dve, ma derbe. Dve, čva nije bu. Krnje dvige je suki, stuki. Ajde, ne se. Stuknes. Stuki nuki. Stuki jo mene. Bapi, tim šabemo. E. A. Më shatë. Im shova start. Kthe monitorin anë kët. Bënë mute jam, bënë mute, bënë mute jam. Jelozia po. Ah, ke gjallë. Yusuf më bëmë këtu ta thej kafkën Yusuf. Kafkën ta dhëmë me këtu. A vaja ka më fotse. Shum best friend for life. Po do. Po do do do. Ja jam ti imi tu, jam ti imi tu ata. A vetë s'na kuptet? Për ta bëjmë mute veç pak. Vesh pak ta bëj mute. Hajde për ajde. Ha. Stuknes, kush keq kush stuknesi? Stuknesi ti. Enver. Ah, kjo është shoku i këtij. Okej, bën emër. Tashi, un këtë gjeta në storage, ishin fik drita që shkova në elektrikall, edhe aty mas me e erdh gafi. Unë shokimor me gafin, unë i dheza dritat. Drita që aty... Po erdhe mas meje edhe ke kalu prej trupis ke pa gjo. Jo, po ku me po vlo, ter, se me mashti gishtin susas nuk isha po. Ku thea trupi? Storage, rrugës për në elektrikall. More pijat minus, në elektrikall erdhe une mas e. Kon kash ka merbe me pa unë duke ta. Une nuk ku marrë pi storage-it, une jem kon nalë ka unë djath që ta shtkaldoj. Navigation, shields, edhe ku marrë elektrikall. Në kamerë të shirë... Po si ke kalu nga shieldsin në elektrikall pa kalu në storage? Po storage të poshtë, ku o trupi? Storage nalta o storage poshtë? Gjitë, gati në gjitë të dera, mund të shifsh. Të cila derë? Të dera për me hyu për kalu në elektrikall. Ja, se kun po, të rukon. E, i sekund të shi, ju ishit mrena, sa vete ishit mrenju? Tre, ishi mund gafi dhe i tjetër. Edhe kur dollet ma shirë në gjitë të gjitë të? Po dola un, po dola un edhe gjithë. Po sa je. Mashi Toni ka vranda. Mashi un hyra i parë jo boss, kanë ardhur dy tjerë pas meje sa kanë pa trupin, si çe kam un. Po dritat e nonë, o byrazer. Fi ikën dritat, fikur ikën i dritat, dritat dezu. Se mora, se më vaje po. E ti a mos je çe mos është dikush është gafë minimit. Apo gafë ky nuk po thot, ky s'po thot që veç pak, po në minutë ti çfoli. Ky nuk po thot. Po 30 sekonda. A, kë nuk pëthë që ju të gjithë trupi kër u konë dritat shukën, se unë e kesh që tu përmi storejsh të adminit të e kryinit osë, ta më në dhe zënë dritat, shku bajt një të ato. Pa, kër e dhe zë ka gjithë këtë trupi, se kër e dhe zënë dritat u bo dhe për trupi. Shko, unë kam qike kamra dhe erdhë këj Luiz Hamiltoni aty edhe. Karë që janë e porqë, ju keni qenë tre vetë atje mrenë, këj ka ardhë prej aty e ka vratë edhe. Op, tha, o, isha ke kamerat me pangë, kësa erdi, ku ishte? Dhe dovere gjinit erda, nuk thashtë e kumpone trupin e dhe. Jo, jo, pëtja ne ke kalu, sot pash kamera kur u li poshti. Jo, marrë pe dovere gjinit, a më sërë shtaj e pojde, skip. Skip, skip, se u bo bërlek shte. A, pe qitë ka kush e ka votu? Qështë të mja hek të ishto? A, në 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 n Edhe, me hek shumë... Po kalzon dhe sa impostera koka, ne. S'pas këtë kryu mirë. Du t'me rejsh, ma shesoj, që kele qkon që shkon. Gjigjigjigj. Po të nëzëjmë, ja. E t'vine dy veta, ma interesanta, po. Shtu e qik të votimin, o...
Kënë qitë. Në pak në qitim. Oh. Ah. Jo thash, be. Dy impostera o shumë djem, një impostor duhet. Këtë të nërejshëm këto. One impostor, one impostor, bro. Game settings. Bënë dhe dhe mjët. Luiz Hamiltonin. A bënën? Mjët bënë. Qëtash? Me shpak, anonymous vote, yes, voting time. Ja, njëse loj na me dhe djem me rrit këllë dam, bilo. Me qenë dhe sekunda. Me një nuk kryet, kur me një impostor? Valla me një, duhet yeah, me, duhet me ullë këndonin. Jo, voting le ma pak, diskushën një moshtë. E bërë këndani një zeta dhe. Po ma mirë me 2 këndonin ma i valë, se me një e gjenë shumë letë anë. Po me 2 herë vrisë një e gjenë shumë letë anë. Njësë me gjenë, mazër o me e gjenë? Mazër është. Tak, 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 tak. E kumë bo mjët, Jusuf. A ke ba? Yes. U me arke shtë shkretu dëshke. Shak. Sot të ditë që me bëjmë postere. Kush koga që kemi postar shumë i dopt koga. Vec që të postar në parida. Koga im postar për atë parë për më do këtë. Ha? Ko ka imposter për herë të parë për më dohët? Sigurd. Më të të pavë vëqë përën atë ajtë. Ndat. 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 Ah, e nolë. Pa u në koga në kamera, dhe që apu në kesë më dhe vëtë dhej. Apo? Pa u dhe. Tët, tët. Ho! Shqyra, wow, ma në fund. Oh, pau, s'ko kanë kamera. E, vështë të tëmë diqka. Hajde. Fred, cili ishte? U ka trupe. Isaku është clear. 100%. Nga që shkova për me bë atë scannerin, edhe nuk më lejke, më thotë të pritë të kryo Isaku i herë masaneti. Falinderit, lo. Okay. Amo, e gone? Lo, lo, le volë, le të volë, se ti se bu në report. Po s'ka lidhe, unë e ka dzovo ke kombo report. Ku? Ku, në kamera, kamer mami. Në kamera, okej. Okay. Unë jam kanë stërrejsh. Amo s'besej, amo më shpak. Se levis në poshtë të ikin reaktor. Pi lower ja, s'besej që levisi. Në pej poshtë të tërë, dhe po. Ja, ja, nuk ka, nuk ka levisi. Unë e kejtë që shumë, tha kjo Al Kingsi për mu, në veç valin edhe levisi më i mi po klirë, se nëse ty kanë mujtë më mbroj, unë kënë qita.
edhe të në kuën ju më kuën bashkë me ta, dhe që ta, veç që ta shiu Tom. I, kene ta me gafin këtë gjatë. Me gafin këm nejtë veç kërë kom artë dhejtë me Medbay. Si t'ju më dolpi Medbay, në kanë do rrugë. Kjo shku poshtë, se ullëshua jë me po me numra. Po dhe me shku të admini edhe të odyshi. Unë të Medbay e kom taskin e fundit me ato kimikale mi qita to në për tuba. Unë e kënë se kum po hish, se kum po e mverin edhe që t'jusuvin e kum po kejnë fillim. Kej kejnë fillim orë në weapons. Edhe mon nuk e kum po bej weapons. Në dyshe potësh, pa të vedon Coldin Jusufin e bosh. Tjetër kënë në se kum Jusuf, po kënë po në stop, Levisin e kum po në stop. Vesh një imposter, a? Po po, vesh një është. Po po, skip, skip, a mon e këm dyshimet vesh që t'en verin edhe Jusufin. Për veti kështu, a mo pe skipi. A ke kry toskat? Më kam e qkë e fundit veç. Unë e kreti kryte. Sam, sam. A së mi dhe? Se më spikrin taskat? Ka më bë mutë të sekuriti. E në vere dja me rëndzona për... Nëse ka vro Alkingsin e vere është. Nëse ka vro Alkingsin e vere është. E në vere se rëndzona me pil për duhet e që të vërë. Gjallin. Gjallin. A, gjallin ka. A ka e në verin e fjallë? Besa mani, stodi jam besa mani. Kam gjusë ka. Qysh po tuaj në verë? Nga pa, mësë gëtë ta. Mësë gëtë veç pak. Cili ke që kështë e bërë në fërë? Levisi, cili e ti qëtë? Levisi, Levisi. A, mira, pas ke me, mira. Pe, qam pe, a ku kesh, a sërte e punë. Lete kene djemë, që sërte në verë jam mëne. Me dy syrë në zunë ave. Po, ku ketë ju, ku ketë dhe të bëdhe? Ku ketë rrugë, po ba. Para kamera, najta të tushullove apo rëngjena që api bjene. Pa? E unë e lapi por të dhe në gjuna të e mykë që ato. Unë e qëta kesh pak me gafë. Ku ketë rrugë që të... Vire ke kamera, pe kamera dulla ne e mytë, këne mytë e vojnë. Pse po siguru është ka të shumë që unë e kesh? Kër unë e shkuva kamet Bay Alking si met në kamera, që i të thonë? Unë të poshë vlo. E ku kja shone si pas të je bashkë qatë, o? Bashkë qatë. Kure bonit të trupin e rëpërt, unë e kesh kafiteri. O, ke mujtë më ikë brash. A më djemë që përmën e një tjertë, alo, kafi. Ty vëse dje. Uff, s'kom i dje, valoj, kjo më si bëtët. Qase, se vesh një, qëre, vesh një impostera. Në qase nuk o e në verë është Levisi, izi kena. A më dhe pëse s'dyshe që Levisi se ma herët ka mujtë më vrodë Unë e veç që të në verën se këmë po, kërkan map. Kërë dek pa o, ju këmë thonë në, jam unë të më konë e verë, ja Jusufi, se me kej këta tjertin apo në nështë... Ja Jusufi nuk o, nuk o Jusufi, unë ta e ki. Oke, e në verën, e në verë, unlucky. Unlucky për brocën. Levisi është të dja. Po mala, po. Pa, pa. Jo, mare dja. S'po kopni për dyore me shetip mopin. Se more me shetit mobi, unë e vetë ju më kanë tonë kohës. Po krejtë rreshim bashkë, ku me kopën e? Jo, vëllohet tonë kohës vetë ju më kanë. Bukë, për jam janë gjimë. Ja, për tos ka t'i patëm shetit i vendë. Kejtë tos.